67 pasagjerë bën këtë të premte fluturimin e parë zyrtar nga Zyriu dhe zbritën në aeroportin ndërkombëtar të Kukësit, Zayed, flatrat e Veriut. Fluturimin nga Zyriu për në Kukës u kryen nga kompania aerore zviceriane Helvetic Airlines. Bileta me gjithë taksat nga Zyriu në Kukës ka kushtuar 99 euro, ndërsa nga Kukësi drejt Zyriu do të kushtoj 69 franga zviceriane. Shumë bukur, shumë mirë, solid, kushtet mira, veç ju e së mbore mirë. Me emocione, fluturimi i mirë, pritja shumë e mirë, ju uroj sukseset të mbraja. Momentalisht duket bukur, shpresoj me të ardhmen me një kapacitet më të madh, me një pistë më të gjerë, po momentalisht bukur, shumë bukur. Në ceremoninë zyrtare të fluturimit të parë nga Kukësi, ministri i Turizmit Blendi Klosi tha se aeroporti është një vepër e madhe, e cila do t'i shërbejë të gjithë trevave shqiptare, qytetarët e të cilave tashmë do të kenë një port tjetër hyrëse shumë afër destinacioneve të tyre. Kjo hyrje re nga qielli për gjithë shqiptarin është një vepër e madhe e cila do t'i shërbejë shumë të gjithë trevave shqiptare. Do t'i shërbejë njëkohësisht shqiptarëve të dy anëve të kufirit. Po po ashtu dhe ta shqiptare dhe Malit Zi, të cilët tashmë do të kenë një port hyrëse nga qielli shumë afër destinacioneve të tyre. Rëndësinë e aeroportit të Kukësit në zhvillimin e turizmit në të dy anët e kufirit, por edhe të ekonomisë, theksuan edhe kryetari i bashkisë së Kukësit dhe i komunës së Prizrenit. Do ndikoj shumë në zhvillimin ekonomik, jo vetëm qarkut Kukësit, por të Shqipërisë dhe natyrisht emigrantët që kemi jo pak që janë nga Kukësi, Hasi dhe Tropoja, apo dhe që Shqipëria. Do të ndihmoj edhe Kukësin, edhe Prizrenin, edhe Shqipërin, edhe Kosovën, po edhe Gjakovën, të punojmë sa më shumë në zhvillimin e turizmit. Shqipëria ka hellur hapat shumë në turizm. Kryeministri Edi Rama e konsideroi aeroportin e Kukësit si portën e dytë të qiellit të Shqipërisë për fluturimet komerciale. Aeroporti i Kukësit ka një pistë prej 2.2 kilometrash të gjatë e projektuar të mbajë 3 avion njëkohësisht si dhe kullën e vrojtimit. Brenda një ore 4 avion mund të nisen nga ky aeroport. Terminali zë një sipërfaqe prej 3500 metra katror, ka dy portat hyrëse dhe brenda tij dhe një zonë muzeale në përkujtim të luftës së Kosovës, e cila ishte edhe piknisja e këtij aeroporti si dhuratë e Emirateve të Bashkuara për të pritur ndihmat për refugjatët.